Në nisje të muajit të shenjtë të Ramazanit, një protestuese ka djegur librin e Kuranit në Suedi. Dhe ky është rasti i dytë i këtij lloji në harkun kohor të një viti dhe një ngjarje që ka ngjallur reagime të ashpra midis polarizimeve të besimeve të ndryshme. Ndërkaq, shteti suedez ka ndërmarrë nisma ligjore për të dënuar të gjitha ata persona që dëmtojnë ose djegin në publik librat e shenjtë. Ndjekim materialin dhe rikthehemi për diskutim. Figura dhe grupe islamofobike në Evropën veriore kanë kryer vazhdimisht akte të djegjes së Kuranit dhe përpjekje të ngjashme për të përdhosur librin e shenjtë musliman, duke shkaktuar zemërim nga vendet muslimane dhe pjesa tjetër e botës. Ministri i drejtësisë i Danimarkës, Peter Hummelgaard, ka bërë të ditur se qeveria daneze do të ndalojë përdhosjen publike të Kuranit, duke i quajtur djegjen e Kuranit në thelb si akt tallës dhe jo dashamirës. Shefi i drejtësisë daneze ka theksuar se përdhosja e librit të shenjtë të Islamit dëmton dhe interesat e Danimarkës. Të njëjtin vendim ka marrë gjithashtu dhe Suedia, ku po kërkojnë gjithashtu të ndalojnë me ligj djegjen e librave të shenjtë, për arsye se disa ditë më parë në Suedi, në nisjen e muajit të shenjtë të Ramazanit, në një prej shesheve të Suedisë është djegur libri i shenjtë i Kuranit. Gazetari shqiptar Ervin Dushi është gjendur aty. Dhe sot në jetë shqiptare na raporton më hollësisht mbi ngjarjen dhe pasojat e saj. Dhe për të folur për këtë temë ju prezantoj me të ftuarit, kam kënaqësinë t'ju prezantoj së pari Justinian Topulli, teolog. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje dhe ju, faleminderit për ftesën. Faleminderit që jeni me ne në jetë shqiptare dhe shkojmë tek Ervin Dushi, gazetar në Suedi. Ervin, përshëndetje, mirë se erdhën në jetë shqiptare. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Faleminderit. Ervin, do dëshiroj që ta nisnim bashkë për të na treguar pak për këtë rast të përsëritur. Ka ndodhur në 2022-shin, vitin e kaluar ka patur raste të tjera përballë ambasadës Iranit, të Turqisë, në Stockholm, në Malmo dhe në qytete të tjera. Një rast tjetër i ndodhur së fundmi ku ju keni qenë prezent. Na tregoni pak në lidhje me atë çfarë keni parë. Ishte prishme, ishte ditur me fjallës i dëshu se si do vijonde, kjo dhe për si për qudi, reagimi nga ona, e besimtarë, musliman nga qenë, po thuj se i pak, dhe në hera pak që besimtarë, musliman nga zhjodhe në heshtjen, i një rinjë, më një më thamë, dhe pas pasur që është dhe mu i shajtë i Ramazani, mu i madhe ishën i Ramazani, por nuk ishin të shumë të atë cilit në ishën në një zalin aty dhe flisnin kundër. Kam preferu të ignoroj, në ishin më atë shumë të suportuësit në herë, në fakt, suportuësit dhe atë cilët në gjuhën në gjargonin për mi ishin më në qojnë që dhe ekstremista, sepse duhet kena parasysh se vetë musliman po e përkuptojnë, vetë përkuptojnë sepse po përdojnë si një trampolin për të halën në politikë. Dhe e kanë kuptuar që nuk ja vlen, njërimi është rruga më mirë. Po, çfar origjine kishte gruaja e cila ndërmori këtë akt në publik? Gruaja ka origjinën suedeze, e besimit krishter, dhe është në origjinë suedeze. Dhe nuk është si më apoar që ishte djali, për shembull që ishte e më origjinë nga Iraku. Pra ishte një ekstra komunitar, po. Po ndërkohë, zoti Topulli, ju si keni parë këto raste? Rastet të cilat janë përsëritur në Suedi, në Kopenhagen, në Danimark, çfarë do të thonë këto? Sigurisht që është rasti përsëritur dhe siç e tha dhe zotria në fjalë që shpeshherë këto kanë edhe background, po themin, e politik. Po. Por unë mendoj se ka dhe një problem, një, po themin, një trashëgimi kulturore, të mbetur nga mesjeta tek një pjesë europiane, do të them, të cilët nuk janë mësuar të jetojnë me, po themin, e të tjerë që përkasin racave të tjera apo përkasin feve të tjera, për shkak se Europa ka një histori të tillë që jo vetëm ka qenë, nuk ka toleruar, po themin, e besimet e tjera, por nuk ka toleruar as sektet brenda krishterimit. Dihet për shembull inkuizicioni se çfarë, se si janë sjell me pjesën tjetër, jo vetëm të besimtarëve të feve të tjera, por edhe, po themin, e të
vetë kështrimit, për sekteve për shumë protestante të tjerë. Kështu që besoj se ka një lloj trashëgimie kulturore që shpesh herë shfaqet përmes disa këtyre njerëzve. Pavarësisht për te arsye po themin e të tjera që shpesh herë mund të jenë racizëm. Po. Pra një shpreh një lloj racizmi, nuk është se ndoshta e ka drejt për drejt urrëtim në muslimanët, por u duket se këta njerëz me ngjyrë po na vijnë këtu në vendin ton. Mm-hmm. Pra është një komplekse me fjalë çështja. Po cili duhet të jetë qëndrimi i zotit Topulli, sepse është kaluar në heshtje tha Ervini në Suedi. Nuk është se kam ndjekur rastin konkret, pasi kur përsëritet shpesh herë dhe bëhet edhe pak problematike ose bajate, si duhet të jetë qëndrimi. Ndoshta qëndrimi më i mirë ajo u tha që duhet të njerohet në mënyrë që për mos më i dhënë pesh. Por mos më i dhënë pesh, por nëse ato bëhen të shqetësuese ose bëhen problematike, mendoj se duhet marrë nisma ligjore apo nisma institucionale në mënyrë që të pengohen nga vetë shteti. Pra që tjetë më, po themin e mos ketë reagim emocional, sepse njerëzit janë të pa përmbajqëm. Mm-hmm. Mund ketë edhe përplasit që unë kam parë ka pasë rastet të tila. Ka pasur edhe protestat të dushme në fakt, një vit më përpar. Jo, ka pasur edhe reagime ndaj këtyre njerëzit të cilët provokojnë në mënyrë ka që me fjalë të pahishme. Më lejoni të pyes në rafshin tuaj personal si e përjetoni faktin teksa shikoni të ligjet libri shenjt në muajin e Ramazanit? Po është e rëndë, me fjalë ajo sigurisht që është e rëndë dhe është një lloj provokimi. Për shembull, unë të paktën nuk di në histori, po duke nisur jo vetëm thjesht nga parimet, por edhe nga ana historike, sepse shpesh herë tjetër gjë parimet dhe tjetër gjë praktik. Që muslimanët të bëjnë një gjë të tillë me në gjithë botën islame me librin e shenjtë krishterë. Por vetë faktin se ne i besojmë profetët e tyre dhe i njohim si e pranojnë, e që ata vinë nga origjina e Zotit, nuk mund ta bëjë një gjë të tillë. Kështu që unë vetëm se ky është problem kulturor, në fakt edhe një lloj problemi. Po çfarë ndjesish ju provokon juve si besimtar? Po e rëndë është, me fjalë sigurisht që është e rëndë, me fjalë varet nga si çfarë temperamenti ka shpesh njerëzit, se mund të ketë njerëzit mund të reagojnë edhe në mënyrë nëse mund të reagojnë edhe në mënyrë të dhunshme ose nën sepse është disa herë përsëritur. E përsëritur, po. E përsëritur, varet nga momenti, pasi nëse njeriu është më i qetë edhe mundohet të mbaj atë durimin e vet, po, edhe mund ta përmbahet. Është qartë. Por nuk mund të presësh nga të gjithë njerëzit këtë. Po, po e vjen. Do për sa i përket reagimit, do të shtoja vetë se shteti suedez ka një kondikim politik, nuk negocion raste të tilla dhe pa çka se i rrafë, po kërcenu në prishe diplomatike, ma thonë një diplomatike, me Suedin nuk negocion, nuk mu ka bërë ndalimin e dy djegjeve tjera, për sepse ka në pas detajës, janë kërku dhe dy kërkesa tjera për di djegjë me kurave, dy e tjera dhe i ka ndalua, atë nuk i ka miratu, sepse ka konsideru që nuk janë raste për të pranu, ama reagimet e ka në një mënyrë shumë të avarë të teshë, le ta quajmë, sepse për shembull Salvan Momikas, i cili ka përdor për eurodeputetin Lars Adukson për të ardhur në Suedi për herë të parë, për të marrë vizë, për të ardhur në Suedi për herë të parë, ka në mjet e eurodeputetit Lars Adukson, a e ti është tërheke drejta vizës dhe është deportu në Irak. Po. Pra, a e ti tërheke dokumenta komplet, leja që në imit gjitha janë anullu, janë hekë gjitha, dhe është deportu direkt për Irak, sepse shteti suedez Salvan Momikas i ka kushtu 400.000 euro për dy javë për asgjë procedura e deportimit të tij. 400.000 euro për çaj, për çfarë janë ta? Për mbrojtjen e jetës. Di. Pra, she koston dhe reagon në një rrugë tjetër, nuk reagon në një rrugë drejt për drejt, ndoshta siç ne e presim, por duke dalë në televizor dhe duke bërë presion ndaj atyre që dojnë me dije apo tjerë tjerë. Jo. Ja. Ka një mënyrë tjetër reagimi shumë veçantë të cilët kap detajet dhe e sepse në nisma të ligjore që në shredi së vendes, po në mërë, janë që të ndalohet duke pas për asyrë, se po bëhet porrit pas sigurim në vend. Me gjitha të në fillim Ervin, gjykata e lartë në Suedi lejonte ngjarje të tilla duke i konsideruar se ndalimi i djegjes në formë mesazhi ose proteste ishte cënimi i lirisë së fjalës apo të veprimit. Dhe tani kjo puna e lirisë, sikur shpesh abuzohet me të, nuk dihet ai kufiri i qartë edhe të quhet cënim lirie të djegësh një libër fetar. Nuk e di çfarë është diskutuar në lidhje me këtë dhe çfarë masash po merren për ta ndryshuar këtë qasje, siç bëri Dani Markas fundmi që miratoi ligjin për ta ndaluar. Po si që thash, Molan, se është shumë e drejtë dhe sa kjo që sa po përmend, që në fillim policia nuk e miratoi djegjen e Kuranit për herë të parë.
dhe ishte gjykata lartë e cila miratoi, sepse është liria e fjalës dhe shprehjes dhe protestës. Direktori jemi ok, pastaj sot bo ndërmarrën lëvizje për ta ndaluar, duke pas parasysh se po rrit pa sigurinë në vend. Pra janë të shumë të organizata islamiste, terroriste, të cilët po kërcenojnë në shtetet si Suedes në vendet ndërryshme. Dhe kjo është i vetmi detaj i cili po mundohet për të përdorë për të ndalu djegjen e librave të shajt, cili do besej qofshin ata. Kjo është i vetmi detaj i cili po punohen. Pra, me qëllim, parandalimin e trazirave dhe përshkallëzimit të protestave të ndryshme siç ndodhi, le të themi, para një viti në shtatorin në Malmo të Suedis. Exact, por rrit pa sigurinë e shtetave të Suedes. Megjithatë, ne kemi libra vetar, por rrit pa sigurinë e shtetave të Suedes, ku do të bëhet? Jo vetëm brenda Suedisë. Unë doja të pyesja, veprimi i zonjës pak ditë më parë në fillim të muajit mars, a shoqëruar me pasoja po të themi, ka pasur reagime, ka pasur protesta? Jo, absolutisht, absolutisht ka pasur protesta vetëm në formë të shkruar, në media, me letra, por jo, nuk ka pas edhe protesta, trazira, absolutisht, nuk ka pas këtë herë. Si ato që pashë një vitë më parë? Jo, nuk ka pas, si ato që pashë disa muaj më parë, jo, nuk ka pas, dhe pritë që mos të ketë, injërimi të jetë zgjidhja me këtë histori, sepse duket se sukses trampolin që ato po përdojnë për të qenë politik, reagimi i fort, po jetë trampolin, plin ma shumë e para, po jetë një shtyrë, po bajt një shtyrë, që ato të dikën sa ma shumë dhe të hidhen për në politike. Hapi parë dhe hapi dytë, vje të re që gjatë këtyre protestave, janë jetë pak të rritë, të cilën bajnë pjesë në organizatët në nërëshme kriminale, dhe përdorin këto protesta për qëllimit e tyre, pra destabilitetin e momentit e përdorin për qëllimit e tyre grupet kriminale. Dhe vetë grupinë muslimane islamike nuk dunë që të jetë përdorë në të kalojnë në një racizm, të jetë përdorë në grupët kriminale. Jo, në qëmë se protestojnë, duhet protestojnë për djegjen e Kurani, një të keq përdorë të fjallat tyre. Po ndërko, ja pikërisht për këtë keq përdorimin, do dojat pyesja të zotin Topulli që e kemi në studio, si në këtë ras që përdoret një element fetar për të hyrë në politik, apo dime dhe shumë sulme të tjera terroriste që janë kryer të shprehur si në emër të zotit apo të Allahut, por që s'kanë lidhje me muslimanizmin. Ndërko, ju si shihni faktin që shumë individ apo organizata e përdorin fen? Që feja është një element kulturor, shpirtëror, shumë motivuas. Okej, në botën përgjithësi, për shkak të perëndimit, por e ka përjetuar një, po themi ne, një sekularizim, pra një sekularizim të jetës, dhe feja është nxjerrë në, është anashkaluar. Mirë po, kjo nuk mund thuhet për gjithë botën. Dhe ajo që farë ka ndodhur, po themi, rrëdhë fillim të viteve 80 më pas në botën islame, ka një rigjallërim apo një rizgjim të ndjenjave fetare. Edhe përshka këtë ndjenjë si një loj lavdije të humbër të dikushme, me fjallë të një loj civilizimi i cili ka qënë, po themi, në zotrues në botë dhe ndjenja një loj revanshë në mëse të qujem këtë shu, përshka këdhe të historive post-kolonialiste. Pra, feja është bërë motiv edhe për frymëzime politike. Dhe shpesh herë, kur bëhet për motive politike, ajo e kalon cakun. Jo se feja nuk është pjesë e jetës, dhe jeta është pjesë e politikës dhe në këta aspekt, edhe feja është pjesë e, po themin, e politikës. Mirë, po për arsye, po themin, e të mosdurimit, hakmarjes, një loj mlefi, apo edhe agenda, po themin, e që nuk dijen se kush qëndron pas tyre, përdoret dhe feja duke kaluar një loj ekstremi. Pra, shpesh herë ka një mlef, një loj mosdurimi, me felptatë cilë në kanë shtyjë, por në kanë ropë më vjedhur, në kanë grabitur, në kanë kolonizuar, kupton të edhe akoma se të kësaj dite, ne kemi, po themi, në pushtetar. Me felptatë, bota islame vuan nga shtete autoritariste, ose gjysmë diktatoriale. Dhe ata shpesh shikohen si leva të perëndimit. Kërënalist, është një problemi këj me më madhë. Nërkoj që problemi në fakt du të vizi dhe nga vetë të vënde për të nërshua. Kështu që shpesh herë këtë lojë reagime shë janë edhe reagime politike, me ferë situata shumë komplekse, kulturore, politike,
morale. Por besoj që juve vështirë, si shpeshherë ta zbërtheshëm. Kemi jetuar disa vjet ande dhe i njoh pak a shumë mentalitetin e njerëzve dhe se si ndihen ata me fjalë. Është qartë. Dhe besoj që kjo situatë gulojmë po themin teoritë e konspiracionit në masë. Po. Kështu që ideja e përdorimit të besimit, të një linje të saktuar besimi për favore politike, besoj se gjithë komunitetin juaj e bën të ndjehet i keqardhur. Sigurisht, sigurisht, por nuk është vetëm ky element, thashmë, ngërthehen edhe shpeshherë disa të vërteta që e vërteta kur shpeshherë përzihet me disa gjëra që nuk janë të vërteta, është vështirë pasi dallohet nga njerëzit. Njerëzit janë shumë emocional dhe me fjalë një rast nuk e di ndoqja para pak kohësh, me fjalë kishë ndodhur në Pakistan, nga që njerëzit janë bombarduar me këto islamofobinë dhe sulmin e islamit dhe deshukapën me një grua sepse kishte veshur një rrobë e cila ishte dizenjuar me shkronjë arabe. Ata munduan se kishte shkruar diçka që fyë Kur'anin në të. Derisa u sqarua situata, u bë një zallamahi e madhe. Kështu që shpesh njerëzit janë të karikuar dhe një provokim më i vogël shpërthejnë. Po nëse e zbresim zoti Topulli në realitetin shqiptar si qëndrojmë ne përballë të gjithës kësaj ose nëse një skenë e tillë do ishte përsëritur edhe ose do kishte ndodhur në vendin tonë siç ka ndodhur në Suedi. Shqiptarët kanë më pak ndjeshmërinë këtë drejtë. Kanë më pak ndjeshmëri. Jo se s'mund ndodhen këtu, edhe mund të ndodhin edhe reagime, sigurisht se kemi është një komunitet i madh besimtarësh, më thonë, është komuniteti më i madh në vend, mund të kishte reagime, por nuk besoj se këtu ka njerëz dashakeqës. Për më tepër që shqiptarët janë autokton. Ndërkohë që në thelb të lloj sulmës apo provokime nuk bëhen ndaj vetë Kur'anit apo ndaj fesë, por bëhen nga ndaj njerëz të cilët janë ekstrakomunitar. Pra vinë janë racë tjetër, ka një lloj doze ksenofobie apo racizmi. Kurse shqiptarët tu kanë jetuar, bashkëtuar, jemi autokton, jemi musliman për breza me radhë, kemi bashkëtuar me të tjerët, me ata të cilët nuk janë musliman, nuk kemi pasur asnjëherë probleme, kështu që nuk besoj se një ngjarje e tillë do të ndodh vetvetiu nga shqiptarët. Nëse do të ndodh, do të jetë provokuar nga ndikimi i huaj, po jo vetë shqiptar. Pak ne nuk do ta kalojmë në heshtje gjithsesi siç u kalua në Suedi, nëse do kishte ndodhur një ngjarje e tillë në vendin tonë ishte djegur Kurani. Unë besoj se nuk do të lejohet nga autoritetet ngjarje e tillë. Nuk do të lejohet një gjë të tillë. Nëse do të kishte ndodhur, ne nuk do të kishim qëndruar indiferent, besoj. Jemi shumë të lidhur me fen. Le të shpresojmë që do të shumë. Jo, atë nuk mund të parashikojmë çfarë ndodh. Dhe sa kohë që ne mbajmë edhe flamurin e tolerancës fetare, një vlerë që na njihet edhe ndërkombëtarisht, kështu që nuk do ishim krenar të thyenim pikërisht. Patjetër, po ndoshta edhe kjo është arsye që pse unë nuk besoj dhe shpresoj që mos ndodhin raste të tilla. Asnjë. Urojmë me falas nga ata të cilë provokojnë, po edhe të tjerët që mund të reagojnë në mënyrë të pamatur. Ndërkohë, kalojmë edhe një herë tek Ervini. Ervin, nuk e di, u rastise aty dhe arrite që të fiksosh në telefon atë moment, por nuk e di sa të shpeshta mund të jenë ngjarje të tilla të cilat dhe se raportohen në media. Ke informacion? Jo, raste të tilla raportohen në media masivisht. Po. Dhe nuk është se do kalojnë fare në heshtje. Por gjithsesi, janë të shumta kërkesat të cilat po i drejtohen policisë për të bërë për lejimin e djegjes Kuranit. Biblën u kërku në verë që të dijë dhe Biblën, por djali zonë kështë të mos të dijë. Biblën e kalojnë në heshtë dhe të regojë që ja, kena, të inekziston edhe kena mundësi, por nuk du. Nuk du të bëjmë diçka tjilë ne. Por dhe me lejoni vetëm të ashtoj në punë që koncidoj që tjetë edhe në eshe Shqipërinë Suedi mas djegjes Kuranit dhe du të theksojmë që nuk kanë këtë pak ta. Në eshe është futbolit, takimi futbolit me disë emisori me disë Shqipërinë dhe Suedisë është kërë në masat të rejtë të sigurie, është gjithu në masat të rejtë të sigurie, sepse i drueshin një reagimi, diçkaje që mund të vinte në një akti duke pas parasysh se është janë të mbledhur shumë njerëz në një stadion dhe mund të kishte reagim kundër stadionit. E qartë, e kuptova. Duhet të theksojmë se nuk janë vaksh në heshtje sa ne pretendojmë, edhe kthehet vetë këtu me musliman. E qartë. Dhe janë masat e sigurisë janë rrit, janë shtu. Niveli i antiterrorit ashtu, arrit të ashtu në Portugali, dhe si rezultat edhe ndeshja futbol. Ndeshja futbol që kërë Shqipëri, që e di, u kërë në masë të rrejtë të sigurije. E qartë. E kuptat.
Ervin, faleminderit shumë. Faleminderit shumë që dhe komentet e tua, por nga ana tjetër na ndihmove dhe me videon autentike që ke xhiruar në rrugët e Stokholmit. Faleminderit shumë zoti Topulli që ishit me ne gjithashtu. Faleminderit juve për ftesën. Faleminderit. E vlerësojmë shumë. Ne do të kalojmë në një hapësirë të shkurtër me reklama, rikthehemi pas pak.